Mirë se vini në magazinën informative 21 drejt për drejt. Me ju do t'jem unë Luljeta Pasjaqa Ismaili dhe kolegu Ilir Berisha. Mësimi në institucionet shkollore ka filluar pas 5 javë të grevës. Disa qindra mira nxënës dhe mësimdhënës ju kthyen procesit mësimor me humbjet e mëdha në orët e mësimit në një sistem arsimor që është kritikuar prej kohësh. Megjithse mësimi rifilloi, një problem tjetër ka ngjallur debat fort gjatë ditës. Gjithë punonjësit në sektorin publik që kanë marrë pjesë në grevë nuk do të marrin pagat e tyre për muajin shtator. E fillimisht, pezullimi i grevës riktheu fëmijët në bankat shkollore në të gjitha nivelet e arsimit para universitar. Më të lumturit në këtë ditë ishin nxënësit, cilët janë përmalluar për njëri tjetrin, por edhe për mësuesit e tyre. Jeni të lumtur sot? Pas 5 javë grev, dyert e shkollave u hapën për fëmijët, edhe pse ishte dita e parë e mësimit, nuk pati kohë as për njoftime e përshëndetje, siç ndodh rëndom në fillim vit. Nxënësit e vlerësojnë shtatorin si muajin që prej vitesh ju sjell shqetësime, monotoni dhe mall për njëri tjetrin. Gjatë këtij muaji jam përgatitur po ashtu për disa lëndë, duke përfshirë ato natyrore dhe shoqërore. Pasi u bë edhe një muaj dhe ishte pak si e tepër të them të drejtën. Kom pas normale emocione, për shkak shoqënisë së ri, klasës së ri. Po dhe shkolla ka rënë mungon se shoqënia, edhe profesorat, edhe vetë ndjesia me mësu, me shku në shkollë është e mirë. Por për mësimdhënësit, periudha prej 5 javësh grev ishte e vështirë dhe më shumë paqartësi. Thonë se të gjithë janë humbës. Jo, sigur në shtator ai entuziazmi, ai vullneti për me fillu, nuk ka qenë, po ne do të vazhdojmë të punojmë ashtu si që kemi punuar gjithë një, duke lanë anasht gjitha ato që nuk kanë të bëjnë me themi me mësimin. Kemi punu, edhe do të punojmë për fëmi tanë se profesionin e kemi zgjedhë. Jemi mundu me përshtatë që mësë me humbë dhe të gjerat kryesore që kanë qenë. Drejtorët e shkollave në kryeqytet thonë se nxënësit janë dëmtuar, por i gjithë stafi arsimor është mobilizuar që humbjet i zvoglojnë dhe gjendja e krijuar të mos ndikojë në procesin mësimor as tek nxënësit. Po thuaj se jemi të kalitur për çdo sfidë dhe po shpresoj që kjo më nuk do të përsëritet dhe do të arrijmë rezultatet si çdo herë të parapara me kurrikul. Nëse sa i përket gjenerata më e dëmtuar është ajo që tash është në klasën e tretë. Nga klasa parë, me pandemi, me mësim online, tash me grevë. Gjitha përgatitjet kanë qenë të bëra me kohë dhe mësimi po zhvillohet normalisht. Fillimi i vitit të ri shkollor për nxënësit e shkollave të mesme ka sjell optimizëm, por pohojnë se do t'u duhet pak më shumë angazhim. Emocionalisht nuk është që e kompletuar diçka shumë rëndë, sepse edhe vitin e kaluar gati situata ka qenë e njëjtë, por normalisht edhe nxënësit nëse duajnë aty ku arritin mundën me të kaluar edhe atë vit që e kanë edhe atë muaj që e kanë humbë. Shumica kanë pas shef me fillu mësimi se 3 muaj më nëjtë shpet është shumë. Me fillimin e procesit mësimor u bë me dije se pagat e mësimdhënësve dhe të gjitha tyre që kanë marrë pjesë në grevë nuk do të paguhen për muajin shtator. Qeveria e Kosovës ka ekzekutuar pagat vetëm për zyrtarët, cilët kanë dalë në punë dhe kanë kryer detyrat e përgjegjësisë e tyre. Kështu ka deklaruar për Radio Televizionin 21 për Parim Kryeziu, zëvendës i qeverisë Kosovës. Sipas tij, paga mujore është kompensim për punë, ndërkohë që në rast të grevave kjo çështje përcaktohet me ligjin për greva, ka thënë Kryeziu. Por me gjithë se qeveria thot se mos kompensimi i pagave për grevistët mbështetet në ligj, partit në opozit kanë paralajmëruar kallëzim penal dhe kanë fajsuar ministrin Hekuran Murati për një veprim të tillë. Ministria e Financave nuk do t'i kompensoj pagat për punonjësit e sektorit publik që kanë bajtur grev gjatë muajit kaluar, ka bërë të ditur shefja e grupit parlamentare Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila. Ajo tha se mos kompensimi financiar për punonjësit në grev mbështetet në ligj. Ligji për grevën e përcakton sakt edhe kompenzimin apo mos kompenzimin për ata që janë pjesë në grevë. Dhe të thotë kjo ka qenë një komunikim edhe i Ministrisë Financave me gjitha agjencionet bugjetore dhe për muajin e kaluar, kur janë këtu të bashkëpunim i listave të punëtorëve të cilët kanë qenë në grevë. Me ligjin e kontrave, me ligjin mbi grevën, parashihet që punëtorët qoftë në sektorin publik apo privat, ata të cilët janë pjesë e grevës së deklaruar sipas rregullave të përcaktuar në ligjin për grevën, nuk kompenzohen për ditët të cilët nuk janë në vendin e punës.
Nëse nuk dërgojnë listat, atëherë besoj që prap do të jetë një përgjigje për shkak se në sistemin apo në zinxhirin institucional duhet ketë një konfirmim ose duhet ketë një dakordim gjithsesh në shkrim nga ata të cilët procedojnë listat për shkak se është detyrë punës edhe e zyrtarëve kryesorë financiare të institucioneve të përcjellin informacionet në raport me punën. E shefi i grupit parlamentar i PDK-s Abelard Tahiri paralajmëroi kallëzim penal ndaj ministrit të financave Hekuran Murati nëse deri të enten nuk ekzekuton pagat për grevistët. Ne do presim një afat për 5 ditëve që të ekzekutohen pagat, nëse brenda këtyre 5 ditëve punës, nga dita e tretë, kur është dorë të ekzekutohen pagat, nuk ekzekutohen pagat, deri në ditën e ajit i bie në gaboj, ne do bëjmë një kallëzim penal ndaj ministrit. Mos ekzekutimi pagave nga ministri i financave ose vepër penale. Dhe ne në rrugën speciale të Kosovës do të bëjmë kallëzim penal. Ne shpresojmë që mos vihet fare për mandatu. Mirëpo ju e shihni që kemi një ministër jashtëzakonisht të papërgjegjshëm të financave, kemi një ministër shumë arrogant, të padijshëm. Shefi i grupit parlamentar nga AK Besnik Tahiri konsideron se ministri Murati duhet jetë përgjegjës për mos ekzekutimin e pagave. Interpelancën që e kemi kërkuar për Ministrin e Financave, zotin Hekuran Murati, dhe që ndërlidhet me vendimin e tij arbitrar për ndalimin e pagave, për presionin që e ka bërë në pushtetin lokal gjatë greves, dhe po ashtu për ndërhyrjen në autonominë e komunave në atë kohë. Për ne, roli i qeverisë është që ndihmoj Kosovën në situatat vështira, dhe jo që në vendime arbitrare të pengoj punën organizatave bugjetore. Reagoj dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, kryetarja forumit gruas LDK-s, Jehona Lushaku Sadriu, ka thënë se qeveria po i dënon dhe disiplinon mësimdhënësit, teksa komentoj mos ekzekutimin e pagave për kohën që ata kanë qenë në grevë. Sadriu ka thënë se ekzekutivi është tallur me mësimdhënësit duke mos menduar për dënim që u është shkaktuar nxënësve me tej zgjatjen e grevës. Qeveria njëherë dënoi nxënësit dhe tani po i dënon e disiplinon mësimdhënësit. Disiplinin në vend të drejtës për grevë për të ju shërbyer dhe si shembull të tjerëve. A është ky drejtimi që ka marrë shteti ynë duke disiplinuar qytetar dhe punëtor publik? Në vend të talljes me mësimdhënësit duhet mendohet për dëmin dhe frikën që është shkaktuar të gjithëve, nxënësve dhe prindërve si asnjëherë në historinë e arsimit të Kosovës, ka shkruar Lushaku Sadriu në Facebook. Sipas saj, ndëshkimi i mësimdhënësve me ndalje page krijon krizë shoqërore. Nërsa këshilli i prindërve të Kosovës i ka bërë thirrje institucioneve të qeverisë Kosovës që të bëjnë ekzekutimin e plot të pagave të mësimdhënësve pavonesë. Në një reagim të tyre në Facebook, këshilli i prindërve tha se nuk janë dakord që të krijohet një situatë edhe më e rëndë dhe gjithë ata mësimdhënës të ngelen pa pagë për diçka që shteti i Kosovës e ka pranuar vazhdimisht mirëqenë dhe asnjëherë nuk ju është ndaluar paga. Po sot u dënua edhe Ministri i Financave Hekuran Murati. Këshilli i pavarur i mbikëqyrjes së shërbimit civil të Kosovës ka marrë vendim që Ministrit Financave t'i ndalohet paga për 50%. Ky vendim është marrë për shkak se Murati nuk e ka respektuar vendimin e mëparshëm në lidhje me anulimin e konkursit për drejtor të administratës tatimore të Kosovës. Me këtë rast, drejtori i Thesarit obligohet që brenda 15 ditësh ta zbatojë vendimin e Këshillit pavarur të mbikëqyrjes i shërbimit civil të Kosovës. E për çështjen e mos ekzekutimit të pagave nga ana e qeverisë, flasim me avokatin Azdran Hoxha. Bisedën e realizon kolegu Ilir Berisha. Përshëndetje, zoti Hoxha. Përshëndetje, Ilir. Juve dhe shikuesit tuaj. Atëherë, qeveria Kosovës për muajin shtator ekzekutoi pagat vetëm për zyrtarët cilët kanë dalë në punë dhe kanë kryer detyrat e përgjegjësisë të tyre duke përjashtuar grevistët. Sipas jush, a ka bazë ligjore për ndaljen e këtyre pagave? Po, shikuar nga këtë vështrimi ligjor, vendimi i qeverisë është i drejtë dhe i pakontestueshëm dhe kushdo që mendon ndryshe është gabim. Nuk është vendim populist, nuk është vendim i mirëpritur. Nuk është vendimi drejt absolutisht, por është i bazuar në ligj. Duhet pas parasysh se Parlamenti i Kosovës ka miratuar në vitin 2010, numrin 03-L-200, të cilin e ka dekretuar aso kohë presidenti Fatmir Sejdiu. Në atë ligj bazik,
ka qëndru neni 18, i cili ka regulu kjartë se në paragrafin 1, gjazhvillimit të greve së liqme pezullohen detyrimet që rjedhin nga kontrata e punës. Që do të thotë se detyrim është pezullimi i obligimit për të dalë në punë. Dhe ai ligj asë kohë i vitit 2010 ka qenë absolutisht në favor të grevistëve. Pra një greve liqme nuk ka mundur të bartë asë një loj pasoja. Por, në vitin 2012, me ligjin numër 04 viz L, 1919, është bërë ndryshimi dhe plotësimi i ligjit bazik, që është dekretua së kohën nga presidentja Atifete Jahjana. Dhe në nenin 7 të ndryshimit për plotësim dhe nenin 7 të ligjit për ndryshimit dhe plotësimin e ligjit për greva, është cekur kjartë se ndryshohet nenin 18 paragrafin 1, ku pas tok vjallëshit kontrata e punës, shtohet edhe fjalia duke përfshi të drejtën në pages dhe detyrimet për bindje për të punuar. Pra, me ndryshimet e ligjit në fjalë që ka arë në vitin 2012, është bërë shtimi i fjalëve e pezullohet e drejta në pages, që do të thotë se në këtë rast nuk ju takon e drejta në pages. Atyre që ju pezullohen detyrimet që rjedhin nga kontrata e punës, rjedhimisht i pezullohen edhe të drejtat në pages dhe bindja për të punuar përkasish për të ndërprerë grevën. Pra, shikuar ligjërisht, është një vendim absolutisht i bazuar në ligjë nga ana qeverisë dhe ato që kanë qenë qarkullune për lajme janë absolutisht i bazuara në këtë që për e thomë unë, por në anën tjetër prap e ndaj mendimin e shumicës, mendimin e masës, që ky vendim nuk është i drejtë, nuk është i mirë pritur në popull dhe një vendim që për mendimin tim mjaftë guximtar nga ana e qeverisë, që të me një vendim kaq jo populist dhe kaq në kundërshtim me një numër të madh të votuesve potencial. Po, zotë Hoxha. Po. Kemi interpretime të ndryshme, për shembull partitë opozitare po i japin të drejtë grevistëve, pastaj kemi edhe njohës të fushës së drejtësisë, disa prej tyre u japin të drejtë grevistëve, por edhe dikush sikurse ju siç e interpretoni, domethënë i japni të drejtë qeverisë. Apo politizohet kjo çështje? Apo po lexohet ndryshe dhe po interpretohet ndryshe? Kjo çështje fillimisht nuk mundet as më interpretu e as më lexu ndryshe. Absolutisht është ashtu si që shkruan. Ligjet të cilat nxjerrin nga Parlamenti i Kosovës mund të çasin ndryshimin dhe plotësimin. Në këtë rast, ata juristë të cilët kanë dalë në mbështetjet e grevistëve, ose nuk e kanë lexuar ligjin, ose nuk kanë arritur me kuptuar se shkruan si duhet, ose kanë dalur qëllimisht në një qëndrim populist pro tyre. Çështja absolutisht është e politizuar, aq më tepër tash në këtë moment, ku secila parti politike mundohet që të grabit për vete vota potenciale në zgjedhjet e ardhshme, të cilat për mendimin tim nuk janë edhe aq vonë. Mirë po, unë çështën thash, nëse e shoh si jurist, unë e shoh ashtu si shkruan, nuk mund të më interpretu ndryshe, ligji është ligj, është miratu, derisa nuk ndryshohet, derisa nuk votohet tjetri, vlen ky, edhe mendoj që edhe ata që kanë organizu grevën, nuk kanë pas një huri për ndryshimet që i ka nxjerr Parlamenti i Kosovës në vitin 2012, më saktësisht me 6 shtator 2012 ka ndodhur ndryshimi dhe plotësimi i ligjit. Ata sigurisht nuk e kanë lexuar ligjin me vëmendje, sepse po të kishin lexuar ligjin me vëmendje, e kishin pas parasysh rrezikun që realisht tashmë është bërë real. Dhe në anën tjetër, ata juristë që dalin me interpretime të tilla, qëndrime të tilla, pra po them, sigurisht nuk e kanë lexuar dhe nuk kanë njohuri që është bërë ndryshimi i ligjit, sepse këto ligje, njëra ligji bazik është nxjerrë në vitin 2010, me 22.07.2010, kurse ndryshimet janë bërë në vitin 2012. Pra prej asaj kohe kanë kalu 11 vite dhe askush nuk e marr me këtë çështje dhe mendoj që është një ligj jo popullor, një ligj jo i mirëpritur, një ligj në dëm të grevistëve dhe ky ligj duhet të ndryshohet sa më shpejt. Nëse dikush e ka bërë këtë ndryshim dhe plotësim të ligjit bazë, e ka bërë në mënyrë shumë të heshtur, në mënyrë shumë të fshehtë
në mënyrë shumë perfide, por po them nuk mund t'i atribuohet partisë që është në pushtet tash, sepse ky ndryshim është bërë në vitin 2012, ndërsa ata vetëm e kanë përdorë. Pse ata e dinë vetë, nuk është një vendim për mendimin tim i drejtë, pa marrë parasysh që ashtu cekët, askush nuk e ndalon qeverisë që ta interpretojnë favor të grevistëve, dhe unë i ftoj edhe tash ata, duke pas parasysh skomin, duke pas parasysh krizën ekonomike, duke pas parasysh çmimet, që ta interpretojnë favor të grevistëve, por prapo thëmë është në vullnetin e tyre. Mirë po tjenit kjart edhe tjenit sigur se interpretim tjetër nuk ka përveç ndryshimit dhe plëtsimit të ligjit që është në favor të qeverisë absolutisht. Pra, zoti Hoxha, ju me këtë vendim të qeverisë pajtoni që është i ashpër duke pas parasysh edhe të drejtat e punëtorve dhe grevistëve në rend të parë? Po, unë pajtona që nuk është i drejt, absolutisht janë për krahit grevistëve, mos krijohet ndonjë keqkuptim, por ligji është ligji, qeveria nuk mund të bëjë pasoja, unë e kam pasur atë qëndrime të disa kolegëve juristë të cilët kanë dalë me qëndrime populiste se qeveria do të pësoj, se pa dit do të ushtrohen gjykatë, se do të fitohen konteste, se do të krijohen shpenzime e tjera, ato absolutisht nuk qëndrojnë. Çështja tash është ky ligj në përputhje me kushtetutën apo jo është çështje në vetë, duhet më diskutu, por prapë thëmë, ligji absolutisht nuk është i drejt, nuk është në regull, mendoj që asë një vend botë nuk o kësi ligji, si është vëtu kjo, si ka hinë fëqik i ndëshën plëtsimi, unë nuk e dija e ka qenë vitin 2012, jo i drejt edhe i ftoj sa ma herët, sa ma shpejt a vendosin rendite këto çështje dhe të rregullohet ky ligj absolutisht në favor të grevistëve, sepse një grev e ligjshme nuk duhet dhe nuk mund të ketë pasoja. Por përderisa ekziston ky ligj, kjo do të jetë kështu si është tash. Zoti Hoxha, në qoftë se qeveria nuk tërhiqet, pra nuk i marrin pagat grevistët për muajin shtator, cilat janë të drejtat e punëtorëve në kërkim të pagës përmes rrugëve ligjore apo nuk kanë në këtë rast? Ata mund të ushtrojnë, askush nuk i ndalon, madje ka pas shumë kolegë jurist, avokat të cilët kanë ofruar dhe shërbime falas në favor të grevistëve, po prapë po thëmë gjithmonë në interesin e reklamimit edhe afirmimit vetvetes se kinë se bojnë veprime humane, askush nuk i ndalon grevistët apo qoftë mirë kolektive, qoftë mirë individuale të drejtohen gjykatës, por gjykata zbaton ligjin dhe ato pa di absolutisht do të mbeten pa bazë ligjore dhe kështu që nuk ka kufar efekti. Mendoj që gjithçka është në vullnetin e qeverisë, e cila duhet të jetë në atë kuptimin e fjalës popullore, duhet jetë e madhe, duhet jetë humane, duhet jetë e drejtë dhe në këtë rast duhet mendoj për qytetarët e vetë e t'i lënë inatët anash. Përndryshe bazë ligjore për padi apo për fitim të kontesteve absolutisht nuk kanë. Atëherë nëse punëtorët nuk kanë mundësi të realizojnë të drejtën e tyre në pagë për shkak të realisht pengesave ligjore që shkaktohen në rastet tilla kur ka grevë, a do të thotë kjo që nuk kanë të drejtë në organizime sindikale siç është greva punëtorët, dhe apo i shkelen të drejtat punëtorëve me këtë rast, me këtë ligj? Absolutisht po. Po pajtona absolutisht është ligj jo i drejtë, nuk është ligj me vend, edhe duhet sa më shpejt të ndryshohet. Përderisa është në fuqi ky ligj, grevistët, sindikalistët, punëtorët janë absolutisht në pozicion të pafavorshëm dhe bukfalisht të drejtat e tyre janë të shkurtuara dhe çfarë do lloj organizimi grevave në të ardhmen nga cili do sektor tjetër publik apo privat i cilës do sferë do të jetë pa asnjë efekt. Për atë arsye edhe qeveria ka qenë shumë komode në këtë situatë me grevistët, bukfalisht duke ditur ekzistimin e këtij ligji edhe duke i ndëshkuar tash duke ditur se s'ka fare pasoja. Po prapo them, nuk duhet ta përdore aqare populore, nuk duhet me bo që ka murësh me bo, po duhet me mendu pak edhe për nesër, e duhet me mendu pak edhe për tjertë, e në këtë rast absolutisht qeveria duhet me lëshupe dhe duhet me ofru punëtorve pagat, duhet me kriju mirëqenje sociale, edhe sa ma shpejt në faktin ma rekord, pa ma parasyshe nuk i konvenon, duhet me qinë rendite në parlament ligjin e ri i cili ju garanton të drejtat punëtorëve që janë të drejtat të njohura ndërkombëtarisht. Zoti Hoxha, a keni informacione se është rregulluar kjo çështje në përvendet e rajonit, por edhe të Evropës? Nuk besoj që ndalohen pagat për punëtorët grevistë.
nuk kam pas kohë me i shqyrtu ligjet e vendeve tjera, nuk kam informacione që me mujt me i komentu, por jam absolutisht i bindur që nësë një vend bot nuk ekziston një ligj i tillë në dëm të punëtorëve, sepse drejtat e punëtorëve janë të garantuara që moti me qindra vite, me protestat të ndryshme, me gjakderdhe të ndryshme, gjithmonë janë të shtypur, janë të hendikepuar dhe me shumë mundi ka fitu drejtet e tyre, në këtë rast me ligjin që është fuqi për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit mbi grevën, këto drejta në mënyrë ju janë vjedh, heshtur azi, fshehur azi, pa e ditë fare shumë kushtë tyre. Them si të jemi sinqertë edhe unë, derisa nuk është fillu greva, duke u brengosur fare edhe për fëmijët e mi të cilët duhet të shkojnë në shkollë, nuk e kam ditur se ka ndodhur ky ndryshim apo plotësim i ligjit greva. Dhe duke i lexu, duke i shqyrtu këtë ligje, kam vërejt që ky ndryshim ka ndodhur dhe absolutisht është i padrejtë. Zoti Hoxha, falenderoj shumë për kohën dhe bisedën. S'ka përsëri në bisedën dhe kaloni mirë. Pra, ishte drejt për drejt avokati Azdren Hoxha. Po sot ka përfunduar dhe greva në administratën e Prishtinës. Mëngjesin e sotëm, një numër i madh i qytetarëve ja kanë mësyer komunës së Prishtinës për t'u pajisur me dokumente. Izet Sejdi u tha se para dy javësh nuk ka mundur të pajiset me një ekstrakt të lindjes për shkak të grevës, kurse gjatë së hënës këtë shërbim e ka kryer shumë shpejt. Përda me një ekstrat certifikat të stindjes, të 3 minuta sprita edhe shumë gjitha sen shka i në regull. Ka përfëntu se e më konë para 2 jove, aty mos edhe sot ish prefekt, gjitha sen në regull është. Edhe Izmir Dida tha se përshka këtë grevës, a i nuk ishte mundur të registron të vajzën e sapo lindur. Mirë po këtë shërbim nga administrata, a i e mori brenda 5 minutave. Erdha me registru vajzën pasi patëm grevë që 7 javë më duket. Ma në fund më dosh me registru, isha në spital për me registru, më detyru më marrë kënej se ishte atë shumë kalla blok. Edhe erdha këtu mena 5 minuta. Prokuroria themelore në Gjakov ka kërkuar caktimin e masës së paraburgimit nga gjykata kompetente në Gjakov ndaj të pandehurit GP për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer vepër penale sulm seksual. Prokuroria njofton se rasti ka ndodhur më 1 tetor 2022 në Gjakov, ku i dyshuari e ngacmon seksualisht të dëmtuarën e mitur, e cila derisa ishte në shoqëri të dëshmitarës po ashtu e mitur, i dyshuari ndjek nga pas me biçikletë dhe tërkohës të dëmtuarës i është drejtuar me fjalë degraduese dhe poshtruese. Dy ish zyrtar të Ministrisë Infrastrukturës, Gjelil Bekteshi dhe Besim Tahiri, janë dënuar me 5 vjet burgim, si të akuzuar për veprën penale keq përdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar. Akgjykimi ndaj dytë akuzuarve është shpallur nga gjykata themelore në Prishtinë. Sipas akgjykimit, i akuzuari Bekteshi është dënuar me 2 vjet burgim, ndërsa i akuzuari Tahiri me 3 vjet. Po ashtu atyre u është shqiptuar dhe dënim plotësues, ndalimi ushtrimit të funksionit në administratën publike në kohë zgjatje prej 2 vjetësh, si dhe t'i kompenzojnë dëmin në vlerë 29.828 euro. Ministria e Punëve të Brendshme e Kosovës konfirmoi për Radio Televizionin 21 se nga 1 shtatori e deri më sot 9 vetura ilegale me targa KM dhe akronimet të tjera të qyteteve të Kosovës lëshuara nga Serbia janë riregjistruar në RKS. Të shtunën ministri i Brendshëm Sveçla u bëri thirrje banorëve të Veriu të shfrytëzojnë kohën e mbetur prej një muaji që të regjistrojnë me targa legale veturat e tyre. Ndaj këtij videomesazhi reagoi drejtori i zyrës për Kosovë në qeverinë e Serbisë Petar Petković, duke konsideruar si kërcënim për serbët. Periudha 2 mujore për regjistrim ka nisur më 1 shtator dhe përfundon më 31 tetor. Regjistrimin e veturave me targa legale RKS po e kundërshtojnë lista serbe, por edhe Beogradi zyrtar. Por si e shek të proces ish ministri i punëve dhe mirëqenje sociale në qeverinë e Kosovës Nenad Rašić? Kolegu Ilir Berisha do të zhvilloj një bised me ish ministrin Rašić. Përshëndetje, ndëruare Rašić. Përshëndetje. Atër, qeveria Kosovës u ka dhënë afat serbëve të Veriut që deri më 31 tetor të regjistrojnë veturat e tyre me targat Kosovës RKS.
Deri më tani numri serbëve që kanë riregjistruar veturat e tyre nga KM dhe akronimet të tjera të qyteteve të Kosovës në RKS është i vogël. Çfarë mendoni ju pse ka hezitim për regjistrim të veturave me targa legale të Kosovës? Shikoni, kjo targët, pytje e targëve, unë nuk e shikoj si një svit që përdojët pashë në mujën e fundit, por është kjo prej fillimit, ose më mirë të them prej 99-s. E tash ne bazuar në këtë mund të analizojmë kush është fajtori, ose pse këndon një gjë e tillë. A është vakumi i unmikut, a është mos qasja të mirë të institucionat e Kosovës, po si dhe qoftë, duhet të konstatojmë se atje e ka një rrethan ose ka kushtet të cilat janë ndryshe, prej kushtet të cilat mund të gjejmë në regionet tjera të Kosovës. Prandaj, së pari, kur e shkroni të zi, ose të mirëni me një svitë posatën, si kur është tash që keni përmend ju dhe targët, duhet të dini dhe kushte dhe gjendje në veriun e Kosovës është në mënyrë të posaqme, dhe nuk mund të trajtohet si kur në vendit tjera. Prandaj, kjo që po manifestohet, vetëm është një kulminim të situatës të cilja akumulohet 20 vitet fundit. Prandaj, në atë aspekt, duhet të shikon qeveria, dhe në atë aspekt, duhet të kryojt një mundësia të opcioneve, jo vetëm një opcion, si kur, këmë thonë disë herë, këmë përmend, si kur një bunkerizim politik, ku është mere, ose mos mere, kryojt rrethanat me të cilët qytetarët e Kosovës mund të them ashtu që të janë të interesuar vetë që të marrin regjistrimin. Jo, shtu ku jenë ardhë dhe një fund dhe qeveria e përcepton du mundë, kjo është një qasje e gabuar si pas meje dhe po mendoj që qeveria së pari u dashtë që të kryon një alternativë. Cilat e alternativë? Qoftë financiare, jo kështu në këtë formë, po ndohet shumë një formë e vrarësht, të temë shtu, një formë cilja nuk kryonë mundësin e komunikimit, respektimin e drejtave të dinjirët në veri dhe ashtu më radhë. Inderuar, qeveria Kosovës i ka dhënë një afat prej dy muajsh qytetarëve të veriut që ata të kenë mundësi që të riregjistrojnë veturat e tyre, pastaj i ka liruar nga disa pagesa? Pas 22 ose 23 vjetë. Në kushtet ku une po potencoj që mërdhanjët mes qeverisë dhe sërbë të Kosovës janë në nivellin matullë dhe konsideroj që janë matullë se sa kemi pas 2004-ën. Me kushtet ku e keni një reflektim të qeverisë në mënyrë duhet të them shumë të anashkaljuse për shkak të sërbë të Kosovës, ku keni një promovim të reciprocitetit që i qëtot kryeministri, që nuk ka drejta për sërbë të disa nuk i arim drejta për shqiptarë të Luginës. Kure keni përshamu situatin ku asë një student sërbë nuk i ka marë asë një mbështetit e qeverisë. Kure dini që asë një familje të cilët e ka humbë apësin të tyre gjatë pandemisë, përshkak se procedurat teknike, ashtu dhe kur e marrin konsiderat, krejtore të anët, ne vim një situat ku ju e jepni si qeveria, ju e siguroni du muaj afatin, që të regulloni qeverit të cilët grumësojnë 23 vitet fundit. Kjo nuk është qasje e duhur, pra po dhëmë, qeveria po konsideron që një pjesë të teritorit që duhet vetën të reagon kur e udhëzon qeveria. Ganën tjetër nuk ko asë një alternativ tjetër saj përket brojtja të interesin në tyre. Në të asë konsiderat që qeveria e ko një qasje absolut të shtrebuar. Zotin Rashic, muajnë e kaluar dy vetura u dëgjën në verit Kosovës, cilat ishin riregjistruar në targa RKS. Ministri Sveqla, Ministri Brendshëm fajsoj strukturat paralele dhe presidentin Vučić, i cili po i mbështet këto struktura paralele, apo i frikson serbët këto veprime në fakt të struktura paralele me djeget veturave që të hezitojnë të regjistrojnë veturat me RKS? Pashikoni të na kam betë për sërbë të Kosovës, në veçën ti tashë këtë periudën të përveriut, kam betë vetëm ose me neve, ose kunder neve. Kjo është esenësa që une po dëshiroj të fiksoj.
nuk e krijon qeveria mundësi për një pranimin e sionat e Kosovës. Vetëm e krijon sistemin ku mund të jeni dënuar nëse nuk veproni si shtot qeveria. Nga anë tjetër e keni normalisht e keni një strukturë radikale Beograd, e cilja po ashtu po insiston që ta të them ashtu të ta imponon me politikat e tyre dhe ne jemi në mes të aty ata dy elemente të cilat janë të dyet janë radikale dhe asnjë prej tyre nuk respekton drejtet e njerëzve. Dhe une me të vërtetën po çuditem pse qeveria nuk i ka opsione të cilat nuk janë vetëm një, siç është prezantuar, po të ketë edhe më shumë opsione shpes, ose u dash që të iniciohet mos të them negociata, po të them ajtë të them kodigjimi ose hapmi ideve, ose për shambull, plan të për të cilit këtë ide e fundit do të implementohet pa probleme. Kjo, dini, po dëshirojt ju të regoj se qeveria ka pas shumë kohë që të planifikon mirë, por në vend që planifikimit, ata e përzgjedhin formën e ligjit ose fuqisë, pa u treguar opcione për tolerancë, opcione për kuptimin e situatës, si që tash pak më heret, pas 23 vjetë, qeveria pret që brenda 2 muajve të regulon problemet të cilët janë lidhë me regjistrimin. Kjo nuk është e mundshme. Kemi pasur edhe video mesajet të ministrit Sveçla, por një muaj më parë dhe të kryeministrit Kurti, cilët në gjuhën serbe ju kanë bërthirje qytetarve në veri që të riregjistrojnë tabelat e tyre. Kishim pastaj reagimin e drejtorit të zyres për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Petković, i cili i konsideroj këto thirje si kërcnim për serbet, apo manipulohen serbet e veriut për interesat Beogradit. Si që tam, në rrethanat që ju përmend pak më herët, duke ditur që qeveria insiston për reciprocitet, duke ashpraluar drejtat të popullit të dytë të Kosovës, popullit të dytë në shtetin e vetë, duke mos respektuar asë ato benefitet të cilët kanë qenë siguruar për studentet, qofre familjarët të cilët i në fumbë dhe antarët e familjes të gjatë Covidit, duke ditur këto të them ashtu anashkallime të cilët shkojnë me radhë, në këtë moment, absolutisht, mund të kuptoj pse Petkoviqi thot që është kërcënim. Sepse krejt ato vinë një pas një, këto anashkallime, kështë e thonë, radhazi, dhe tash vjen kohë që edhe njerë, Ministri i Punëve të Mbrëmshme, po thot, nëse nuk e regjistroni tash, nuk mund të regjistroni pastaj. A ka ndonjë shprehje tjetër që mund të thore? A ka ndonjë shprehje që është sikur që konsiderojmë, ose jemi duke konsideruar, mundësin e vazhdimit. Sepse që ka do thë jo? Dhe tash të niset, sot të niset e listin, prap, doshta nuk do të kohë nga aspektit teknik. Mos të përmendim aspektin politik të cili normalisht, sikur që keni thonë ju, dhe ju ne i tash pak ma heret që kemi një regjim radikal i cili është në Beograd, dhe kjo duhet të jetë një fakt të cili nuk mund të shmangët. Dhe për gjdo gjalli, ose gjdo intervjes, gjdo mesaj të ministrit të Sveçla, do të ketë reagime. Pra ndaj, ju kisha lutë, me ndoni pak për poplin në tje, me ndoni për poplin juaj, mos me ndoni vetëm me mendimin e njëjë si kërë që e bon regjimin në Beograd. I dëruar Rashi që duke pas parasysh qëndrimin e institucioneve të Kosovës, por edhe reagimet e listës serbe dhe të presidentit Vučić, a mund të ketë përshkallëzim të situatës në veri pas skadimit të afatit për riregjistrim të veturave që i bie 31 tetori? Shikoni, pse unë e po thëmë ju lutëm, sepse gjdo herë i kemi pas shumë rasti që të nanë Balkanë politikanë të i ka ndoj loja me të cilat të ta mendojnë që mund të ketë ndoj një konflikt i kontroluar. Krejtë të ta që po në kuptojnë, dhe jam i sinë që shumice që të arruje po në kuptojnë mirë, që të nënë, Balkan, nuk ka një dhe si kur që është konflikt i kontroluar, edhe pse politikanë po përpichin të bojnë tonë kohën ndaj Kosovës. Përëndaj, une i ljusë krejtë që janë kuqën në këtë problematikë. Që ta veprojnë me vëmendje, të veprojnë me menquri, dhe gjithmonë të aljojnë në një pjesë, një hapsirë, sa i përket
tolerancës mes tyre. Jo, sikur që e bëjmë edhe ne, dhe normalje që në këtë rast, sikur që komponentë më herët prej prezidentit Vučić dhe politikanët e tij, unë nuk e pres asgjë, asgjë e cila shkon në këtë rast në favor të qytetarëve të Kosovës në formë që të leksohet jeta e tyre. Ata vetëm përdorin krizat, ose mi krizat sikur që kemi tash, për përfitime politike ose për donjë pjesë të negociatës gjatë negociatave ose mërveshë në Bruxelles ose... E falendrojmë shumë, biseduam me ish-ministrin e punës dhe mirëqenjes sociale, Nena Drashić. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani sot ka pranuar letrat kredenciale nga ambasadori jo rezident i Tajlandës, të cilit i ka uruar mirëseardhje. Në komunikatën për media thuhet se në takim është diskutuar për marrëdhëniet bilaterale si dhe zhvillimet politike në Kosovë rajone e më gjerë. Presidentja Osmani ka vlerësuar se Tajlanda është një partner i fort bilateral dhe aleat i Kosovës dhe ka falenderuar ambasadorin për mbështetjen e deritashme nga shteti i tij. Sipas presidentes Osmani, Kosova është e interesuar për forcimin e marrëdhënieve tregtare me Tajlandën, thuhet në komunikat. Një informacion nga shëndetësia, Ministria Shëndetësisë njoftoi se një person ka vdekur nga COVID-19 në 24 orët e fundit gjatë këtij intervali kohor, është regjistruar një i shëruar nga sëmundja, ndërsa nga 25 testimet kryera gjithsej, nuk është regjistruar asnjë rast i ri pozitiv me koronavirus. Me moton qëndrueshmëria dhe kontributet e grave të moshuara në një botë më ndryshe, është shënuar dita ndërkombëtare e personave të moshuar. Është shënuar dita ndërkombëtare e personave të moshuar në Kosovë. Kjo ditë e cila synon rritjen e ndërgjegjësimit për të shtuar edhe më tutje respektin dhe kujdesin ndaj të moshuarve. Por pensionistët ankohen për rritjen e çmimit të produkteve elementare për jetë. Si pas tyre me pensionet që marrin nuk po mund të blejnë as varna. Pasimit knoqën se pensionet të vugla e shtrajtimet të mdoja. E pensionet të nuk po mjaftojnë. Kosta shpurta shumë e shtrejt për 4 antar, 5 antar. Kena përnua 40 vjetë, dikur së përni merë 40 asi 100 euro. Kjo është marri për shtetin tonë. Nga që të ullim ljujim domina, ka pak me letra, po mirë pe kalujim, po pensionet e vogla, që të bojmë. Ato, vetë stajin e Sërbisë ne kanë pranu, këto tjera tjo. E me 100-180 nuk rjetohet. Shumë keq i kemë pundë, a ilaqe po na shkojnë ma shumë, 70-80 më shkojnë mujtë ilaqe. Jo një kontrol të mjeku, shkoj pensionet. Aski me pagu rrym, aski me pagu huj, s'kem. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik në Kosovë, Naser Ramadani, vlerëson se aktualisht në Kosovë kontributet e grave të moshuara mbeten të padukshme. Shënimi ditës ndërkombëtare të personat moshuar ka për qëllim ngritjen e vetëdijes dhe ndërgjegjësimin për çështjet që prekin të moshuarit të tërheq vëmendjen dhe të sfidoj stereotipet dhe keqkuptimet negative për të moshuarit dhe plakjen, të mundësohet të moshuarve të kuptojnë potencialin e tyre dhe po ashtu shërben për të vlerësuar kontributin e të moshuarve në shoqëri. Zëvendës Ministria e Shëndetësisë Dafina Gexha Bunjaku shprehu për kushtimin e saj në plotësimin e nevojave që kanë të moshuarit, duke përfshirë edhe sigurimin e dozave të mjaftueshme të vaksinave kundër gripit sezonal. Bazuar në statistikat aktuale në Kosovë, Kosova është vendi me shtkallën më të ulët të popullatës së vjetër që është rreth 7.5%. Por kjo nuk do të thotë që kësaj grup moshe të mos i kushtohet rëndësia që ka, sidomos kur dihet fakti se gjenerata e moshuarve aktual është krijuese institucioneve tona, e ndërtimit ton dhe kontribuese e pazëvendësueshme në ndërtimin e shtetit dhe shoqërisë tonë. Dita ndërkombëtare e të moshuarve është një ditë e veçantë për personat e moshës së tretë në të gjithë botën.
Grupi i hakerove iranian kanë publikuar të tjera të dhëna delikate të policisë që janë marrë pas sulmit kibernetik të shënuar afro një muaj më parë në Shqipëri. Si që u paralajmërua, hakerët kanë arritur që të përvetësojnë sistemin MEMEX, një nga sistemet kyqe brenda policisë së shtetit shqiptar. Grupi hakerave iranian ka publikuar të tjera të dhëna delikate të policisë që janë marrë pas sulmit kibernetik afro një muaj më parë. Këtë herë bëhet fjalë për sistemin MEMEX, i cili mban të gjitha të dhënat e personave si të dyshuar nga policia për veprimtari kriminale. Në mesin e mbi 90,000 qytetarve janë edhe emri ministrave Elisa Spiropali dhe Niko Peleshi. Në listën e gjatë ndodhet edhe emri Mimi Kodhelit, ndërsa nuk mungojnë edhe personazhet e tjerë të politikës nga radhët e opozitës. Nuk dihet se përse këto emra ndodhen në listë, por materiali publikuar në rrjetin social Telegram përfshin të gjithë informacionin policor për persona të dyshuar për vepra penale. Publikimi këtyre të dhënave me emra dhe fotografi të qytetarve i jep mundësi çdo personi që të shikojë se si paraqitet në sistemin e policisë, nëse është i skeduar si i dyshuar në veprimtari të jashtëligjshme apo jo. Edhe pse më herët qeveria u shpreh se nuk janë marrë të dhëna të rëndësishme dhe të ndjeshme, publikimi i sistemit MEMEX tregon se hakerat kanë arritur të shkaktojnë dëme të konsiderueshme. MEMEX është sistemi menaxhimi të informacionit kriminal, ku agjentët shënojnë të gjitha të dhënat për personat që mbahen në vëzhgim apo që ka dyshime se janë të përfshirë në botën e krimit. Më herët hakerat publikuan të tjera të dhëna të rëndësishme që arritën të merrnin nga sulmi i tyre, si kamerat e sigurisë nga dhomat e paraburgimit, pamjet nga sistemi Teams, emailet e brendshme të ish drejtorit të përgjithshëm Gledis Nano e të tjerë. Një raport nga Shkupi. Zëvendës kryeministri për ekonomi Fatmir Bytyçi thotë se pa nevojë po krijohet përshtypje se qytetarët e Maqedonisë së Veriut po mbeten pa energji elektrike. Të gjitha masat që qeveria duhet të ndërmarë, po i ndërmerë, siguron zëvendës kryeministri për ekonomi, Fatmir Bytyçi, i cili përsëriti se na pret një dimër i vështirë me krizë energjetike. Në përpjekjet për të siguruar sasi të mjaftueshme të energjisë elektrike, a do të mbetemi vetëm me marrëveshjen me Serbinë, që tashmë është në fazë përfundimtare, pasi Bullgaria tha se do të na jep energji elektrike, por sipas çmimeve të bursës. Bytyçi thot se nuk duhet të krijohet përshtypje se qytetarët do të mbeten pa rrymë për shkak se bëhen të gjitha përpjekjet që kompanit të marrin energjencë me çmim më të lirë. To ashtu se pregovara e dadim se izlaze vo presret na 1360 kompani. To a e borbëta vo voj moment kështu e pravime site zajedno za të obizbedime eventualno po nizok energjencë za njif. Sekako, има одреден бафер на домашно производство, домашни капацитети кои што може да се стават во функција. Се создава слика дека немаме обезбедена електрична енергија за граѓаните и дека секако може да се случи се електроенергетскиот систем е жив, е стар, за жал, преамортизиран. Може да се случат секакви испади. Пигариш мби кате да биседоат еден на кашилен економик, ку публикеш да што ифтуар еде кројетари во мрот ДПМНС, Кристиан Мицковски, и цили пропозон план пр кризен енергетике. Нук дијет на сефте са ја ште тргуар еда ти на манјур зюртаре. Ако не е испратено, ке биде испратено, секако сметам дека они се добре доедени на економскиот совет. Во суштина, кажувам, во криза сите разумно треба да се однесува. Но сметам дека играњето со ексклузивност кој што ќе помогне, не помага во овој момент. Владата е место кај што институционално се решаваат работите. Мицковски еде сот е офрои планен е ти пар балавачи ме кризен енергетике, си пас се целит, се шта do të kemi çmim dyfish më të ulët të energjisë elektrike për kompanit që do t'i ruajnë vendet e punës, por ai e refuzoi ftesën që të merë pjesë për këshillin ekonomik. Ako ti raboti ekonomsko të sovjet gjerëshashe, nima që da ima potreba od mene i da dojde me nije dojde në vakva situacija, da sega ke bea rješeni, bideki to je veli deka uspešno tamo se rješavane ti rabote. I bideki sega tajna rabota do sega ne je rješena, ne gledam pričina zašto bi влегол јас во ова сценарио на претварање на целата оваа работа на пазар. Тоа што го нудам е под 200 евра за мегават саат концептот за компаниите, да нема зголемување на цената за затоплување на граѓаните кои што го користат. На ката декларата Мицковски реагуан га ЛСДМ, преку тон се на се Мицковски до че тендих мој,
le tua jep qytetarëve falas rrymën prej hidrocentraleve të ti. Këtu e përfundojmë këtë magazin informative, takuajmë nesër në të njëjtën kohë. Miru pafshim.